Pas disa probleme në rajon e komunës të Arcës, ku banorët të fshatra e Slatin, Përshevës dhe Dobrosht, janë ankuar për cilësin e ujtë të pishëm, si dhe protestat e fundit, lidhur me prerjen e drurve në atarin e fshatit të Arcës, gjatë ditës së sotme është prononcuar kryetari komunës Isen Asani. Asani, duke folur për problemin me ujin e pishëm, ka thënë se komuna ka investuar në ato vendbanime, të cilat janë të kyçura në menaxhimin nga komuna sa i përket ujit të pishëm. Çështja është se këta vendbanime nuk janë në sistem lidhur me ujin e pijes. Dhe çështje tjetër, më kryesore, neve që nga viti 2010 kemi pa kontakte të rregullta dhe kemi informuar kryetarët e bashkësive vendore që të koordinuojmë punë dhe këta vendbanime të hinë në sistem në kuadër të komunës të cilën e menaxhojmë neve. Vendbanime që janë në sistem kanë prioritet dhe ju jepet mundësia për të shfrytzuar rastet që na vinë jetën nga Banka Europiane për investim ujësjellës dhe kanalizim. Në këtë kontekst, komuna jonë ka fituar të drejtën mbi 400.000 euro mjete që janë të planifikuara të shfrytëzohen deri në vitin 2014. Dhe vendbanimi të Arcës, pasi është në sistem, kemi aplikuar me projekt për jetën sekundar, që projekti bazë është bërë nga komuna dhe kemi aplikuar që në të ardhmen nga viti 2013 e andej do të shfrytëzohen mbi 200.000 euro për jetën sekundar të fshatit të Arcës. Vendbanime të tjera në këtë kontekst janë, ka e kuptuar një gjë të tillë dhe ne jemi në koordinim që edhe ata në një të ardhme të afërt të vendisohen dhe të futen në sistem që për të mirën e gjithë qytetarëve. Ne jemi të hapur në mënyrën më transparente. I pyetur se si do të menaxhohet uji nëse këto vendbanime inkorporohen në ndërmarrjen e komunës, kryetari Asani deklaroi se do të ketë ormatës dhe çdo keqpërdorim do të ndëshkohet. Kryetari i komunës së Arcës është prirur edhe me protestat e fundit që kanë të bëjnë me problemin e prerjes së drurve në fshatin të Arcës, ku sipas kryeut të kësaj komune, institucioni që udhëheq ai nuk ka qenë i njoftuar dhe nuk ka kompetenca që të veprojë. Prerja e drurve lart që është duke ndodhur ndodh në mënyrën jo racionale, prerje në masë. Nga informacioni që kishim tani javën e kaluar, neve jemi marrë bashkërisht se si me pengu këtë fenomen. Bashk sot me udhëcin e këtij fshati, shfrytëzoj rastin, ju bëjmë apel kompanisë që e ka fituar tenderin për prerjen e drurve, mos të vazhdojnë lart se ka revolt nga qytetarët që mund të del situata nga kontroli. Pa sqaru dilemat në këtë kontekst se forma se si është fitu të nderi dhe lartë si janë duke vepru, paknësia qytetarëve është arsyeshme. Letë menaxhohet mënyrë më racionale edhe këta nuk janë kundër. Ndërkaq banorët e të Arcës shprehin se ditëve në vijim do të dalin në vendngjarje për të ndaluar prerjen masive të drurve. Jemi revoltuar shumë, patëm pranë një mbledhje prap me fshatarët e të Arcës, ku mbetëm deri në ora 11:30. Apelojmë të gjithë që mundin të nëndimon të ndalin këtë masakër që bëhet agjenal dhe ne mendojmë se mbrenda 24 orë ose nesër mbas sa ora 2 dalën fshatarët shkën në mal ta ndalin protestë dhe bëjmë vend të punës, ku krijet masakri. Gjatë periudhës së verës, një pjesë e madhe e vendbanimeve më të mëdha në komunën e të Arcës kanë pasur probleme me ujin e pishëm.